Mirëmëngjes dhe përshëndetje nderuar miq, takojmë bashkë në emisionin e fundit të kësaj jave, është shtunda data 5 shtator 2020. Si çdo ditë transmetim të drejtë për drejtë, duke filluar nga ky moment deri në orën 9 me pasqyrën e shtypit dhe bashkëbisedimin tonë të përditshëm diku rreth orës 7:15 minuta. Në fakt duhet ta nisim me një sqarim, e di që janë të shumta rastet dhe problematika që janë bërë publike në këtë program prej muajit gusht, por po ashtu edhe korrik. Gjithsesi ju bëjmë dije që pasi është konfirmuar një ditë më parë se prej 14 shtatorit nis sezoni i radhës i emisionit investigativ Boom në Radio Televizionin Ora, emision me të cilin ne bashkëpunojmë çdo ditë për sa i përket problemeve tuaja. E di që ndoshta jeni të mërzitur një pjesë juaja se nuk keni pasur kontakte me gazetarë për problemet tuaja dhe ne na duhen pikërisht gazetarët e emisionit Boom që të merren me çështjet tuaja, ndaj edhe kemi pritur pak gjatë, jo nga dëshira, por nga nevoja për të shkuar më tej problemeve që ju keni. Unë kam marrë shënim të gjithë kontaktet tuaja, i kam në telefonin tim dhe sapo të nisë emisioni Boom do t'ja u transmetoj dhe secili rast pas rasti pastaj do të jenë ata gazetarët e emisionit cili do të vendosin se kush ja blen për të publikuar dhe kush kërkon një lloj ndërhyrjeje pa e bërë publike në kuptimin e transmetimit televiziv. Kjo është situata. Ndërsa për problemet e tjera të përditshme pastaj operojmë edhe me kolegët e qyteteve të tjera, siç ishte një ditë më parë rasti i Selenicës në Vlorë, ku transmetuam problemet me infrastrukturën rrugore, një problem ndër vite ngritur nga banorët atje. Mirë, do ndalim vite gazetat. Koha jon ka titull kryesor për sot: Donald Trump shpëton Kosovën nga coptimi. Në faqen 3 lezonit plot. Triumfojnë kuqezi në Ligën e Kombeve, fitojnë 2-0 ndaj Bielorusisë. Në faqen 14-16. Në dokumenti zbardhen pikat e marrëveshjes së firmosur në shtëpinë e bardhë mes Kosovës dhe Serbisë. Në faqen 2. Reagimet në Tiranë për marrëveshjen Kosovë-Serbi, presidenti Ilir Meta hapi rëndësishëm drejt normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve, rruçi marrëveshja ekonomike midis Kosovës dhe Serbisë sukses historik. Kryeministri Edi Rama si tradhti burra dialog për gjithçka. Rrizim Basha hapi rëndësishëm drejt njohjes reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Plota gjeni këto reagime në faqet 4 dhe 6. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi mirënjohi ndaj shtëpisë së bardhë Donald Trump dhe Richard Grenell. Marveshja në Shëba Albin Kurti, ku vendit ta kundërshtoj, afron Serbin brenda Kosovës në faqen 4. Kreu i PDK-s në Ardoka Lidindja e ka të pamundur që të fitoj një mandat tjetër. Në faqen 7. Kryetarja LSI-s Monika Kryemadhi në zgjedhje sa më parë qytetarët duan ndryshim. Takimet presidenti Meta, konsultime me krerët e partive politike për datën e zgjedhjeve, denoncimi PD, qeveria për ndryshon skemën e kompensimit pronave, lë hapsira për korupcion. Në faqen 6. Jemi me Gazetën Shqiptare, shkrimi kryesor, marrëveshja Kosovë-Serbi, Trump, hap i madh për paqen, Abdullah Hoti dhe Aleksandar Vučić në shkruajnë në shtëpinë e bardhë për normalizimin e marrëdhënieve. Prishtina dhe Beogradi do të përfshihen në mini Schengenin Ballkanik, Izraeli një pavarësi në Kosovës, Rama keqardhje që u humko, jurikim në bashkëpunim ekonomik. Shtëpit paleje në Bregdet, kadastra jasit merë një tapin. Zonat e stimuluara, paraqituni pranë sekretarisë të drejtorisë vendore të Akshit, dokumentacioni që duhet të dorëzojnë qytetarët. Në faqen 6. Bluetooth Luana feston ditëlindjen si veçare çifti, nda edhe nga rrjetet sociale. Meta konsultohet për datën e zgjedhjeve. Rama, jo më 2 muaj, jo në 2 maj, Basha të jenë të lira. Presidenti, proces gjithë përfshirës, opozita, votimet të mbahen në 18 prill të 2021-shit. Vjeve të tjera shkrime, tenderi porti i Durrësit jep me koncesion shërbimin e kontejnerve 30 milion euro për 5 vite, në faqen 7. Ngjarja tek mali me gropa vran vajzën 8 vite më parë, arrestohet babai vllai në qeli. Përfituesit e emrat agjencia e kadastrës 1206 pronarët që duhet paguajnë tokën. Në faqen 10, lista e plota fati i ri për 9100 ishte për ndjekur që marrin këstin e tretë dhe shpërblimit në faqen 23. Në kaq ndalemi të gazeta liberale.
me lajmin kryesor për sot. Good deal. Kosova dhe Serbia nënshkruan marrëveshjen për normalizimin ekonomik në shtëpinë e bardhë, në praninë të presidentit Trump, i cili ka dhënë garanci se projektet ekonomike do të mbështeten brenda vitit nga 1 miliard euro. Izraeli njeh Kosovën, e cila pezullon për një vit kërkesat për andarësim në organizatat ndërkombëtare, ndërsa Serbia ngrin kërkesat për mosnjohjet në faqen 4 dhe 5. Katër pyetjet me të cilat përballen drejtuesit e universiteteve gjatë krizës COVID-19. Në faqen 20, në ishullin postmodern të Blushit, në faqen 20 të kësaj shkrim, editorial nga Preç Zoga i Mali i Zi pas zgjedhjeve, as siç ishte krejt tjetër. Abazovic, shkaktari i ikjes së elitave të vjetra politike në Ballkan, shkrim përmbyllës në faqen 7. Mapo Weekend është radhës me shkrimin kryesor ekipi i fundit Edi Ramës. Një vëzhgim i madh i gazetës Mapo mbi lëvizjet e kryeministrit dhe ndërtimin e ekipit elektoral që besohet se është i fundit që ai krijon për para kalimit në opozitë. Rikthimi i emrave të akuzuar dhe vimësia e të konsumuarve, një përpjekje për të mos mbajtur në kontroll Partinë Socialiste, për të mbajtur në kontroll Partinë Socialiste, teksa fërkimet dhe përplasja e klaneve ka nisur. Në faqen 35. Historike Kosova dhe Serbia firmosin marrëveshjen në zyrën e Donald Trump. Opinion nga mapo.al, kthim i lodhur te njerëzit me mandate. Kalemi tek standardi, shkrimi kryesor, zgjerimi me 12 milje në jon, interviste ekskluzive. Ish kryeministri zbulon prapa skenat. Berisha denoncon planin grek për dedin Rama po i fal zonat e gazit dhe naftës me vlerë 1 trilion euro. Zgjedhjet e ardhshme Berisha Edvin Rama është i pashpres, urrëtia për të është mbar popullore, do të arkivohet në analet e zezat historisë një lloj sjetrit e tij. Izraeli një Kosovën historike në shkruat në shtëpinë e bardhë, marrëveshja ekonomike e Kosovë-Serbi, firmosin Trump, Hoti dhe Vučić. Në faqen 4 dhe 5. Data e zgjedhjeve, Rama i lëmetës në dorë përjashton vetëm 2 majin në basha dhe kryemadhi sa më shpejt. Në faqen 22. Këto ishin titujt e standardit, shojmë rilindjen demokratike, me lajmin kryesor. Marrëveshja që bën histori, Trump, pas një historie të dhunshme dhe tragjike, dhe vitesh negociatash të dështuar, administrata ime propozoi një mënyrë të re për të kapërcyer ndarjen. Tender 30 milion euro në port për bandën e blerjes së votave, para do t'i transferohen një politikani të rëndësishëm në qytetin bregdetar. Mbasha zgjedhjet dhe zgjidhjet sot, shumica absolute shqiptarëve kërkon zgjedhje dhe zgjidhje sot, jo nesër. Por, më rëndësishme është që procesi të jetë i lirë, i ndershëm. Pensionistët kanë nevojë për rritje reale, jo elektorale të pensioneve. Këto ishin edhe titujt e gazetës Rilindja Demokratike, shohim botimin për këtë javë të gazetës Nacional. Doktor Jusuf Osmani u tregoi me dokumente arkivore kolonizimin serb të Kosovës. Intervistë me të vetmin doktor të arkivistës Kosovë në faqen 28 dhe 29. Kritika letrare socialiste si kritik ideologjike kulti i klasës punëtore. Studim nga Muj Buçpapaj. Mbrezi poetik i viteve 1970 përball kritikës së zyrtare dhe kritikës së zyrave. Në faqen 29 dhe 30. Poezia si mishërimi dashurisë për tropojën, poetesha Bujana Malaj promovon nga Londra në Tiranë librin Eri me poezi. Në faqen 23. Editorial Kosova dhe Serbia në shkruajnë dokument në shtëpinë e bardhë. Një pyetje për Akademinë e Shkencave të Shqipërisë dhe të Kosovës nga Frank Shkreli. Ky shkrim. Rotacioni i pushtetit të Malte Zi dhe shqiptarët nga Nail Draga Ulqi në faqen 23, intervistë me shkrimtaren e njohur shqiptaro-amerikane Sebije Dervishi Veseli, intervista poetesha Fekra Shabani. Kemi jetuar në baraka 4 maje, qysh 14 vjeç punoja në ndërtim, sot jetoj ëndrën amerikane. Tregim nga Ervin Enziger,
nga Elda Gjoni Boriçi në faqen 6, Thesi i Çutit, kapitullu romani nga Anton Papleka, Vrasësi me pagesë, tregim nga Pajtim Xhelo, poezi nga klubi letrar Dibra Arti, Dibra Art nga Dibra e Madhe në faqen 10. Përfundimi nacionalin shohim integrimin, deklarata kryetaria e LSI-s, Monika Kryemadhi duan zgjedhjet e lira të ndershme, ne do zbatojmë çdo dekret të presidentit. Takimet e rinë në njësin 8, Monika Kryemadhi, rinia as nuk blihet e as nuk shitet, ajo është forca e ndryshimit rënjësor që i nevojitet Shqipërisë, në faqen 5. Rita Krepazhi është koha që rinia të marrë në dorë fatet e vendit për të sjellë qeverisje të përgjeshme që siguron arsim dhe punësim cilësor. Levi Bojana, vetëm rinia mund të sjellë ndryshimin në vend dhe koha për ndryshim ka ardhur, në faqen 6. Monika Kryemadhi, marrëveshja historike Kosovë-Serbi, një hap i madh përpara drejt normalizimit të marrëdhënieve njohjes reciproke dhe krijimit të një klime paqeje dhe stabiliteti në rajon. Marrëveshja Kosovë-Serbi, Lajda Gjosha, marrëveshja do të shërbejë stabilitetit, paqes dhe bashkëpunimit mes Kosovës-Serbisë dhe gjithë Ballkanit Perëndimor. Edmond Parariti, një hap vendimtar drejt stabilizimit të marrëdhënieve midis dy vendeve dhe të vetë rajonit, në faqen 7 dhe artikull i përmbyllës nga Petrit Vasili. Përgjegjësia e qeverisë është shumë e rëndë, por gjithsesi ta luajmë besimin te spitalet. Në faqen 2. Këto ishin titujt e gazetave që kishin mbërritur redaksin ton deri në këtë orë të parë të mëngjesit, ora 7:12 minuta, duke filluar nga ky moment deri në përfundimin, do të jemi me bashkëbisedimin ton të përditshëm me ju në dy numrat e kontakti që i keni të afishuar edhe na në gjatë ekranit tuaj. 04-2344-720 dhe 069-670-24. Mbohuni pjesë e emisionit ora juaj edhe për ditën e sotme. Ky është takimi i fundit i kësaj jave, është 5 shtator, ditë e shtunë. Ne jemi këtu për të ndëgjuar shqetësimet apo problemet që ju keni për ditëshmërinë tuaj dhe kërkoni zgjidhje, sqarime apo edhe sugjerime për gjithçka ju shqetëson ju, por pse jo edhe komunitetin ku banoni. Kemi telefonat e parë për sot. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Është larguar. Presim vetëm pak çastës apo linja tjetër e hapur për të nisur bashkëbisedimin me qytetarët në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Gjatë ditës ju mund shkruani edhe në Facebook për çdo problematik në faqen e emisionit ora juaj, por po ashtu edhe në Instagramin tim Klodi Karaj. Telefonata, mirëmëngjesi. Alo? Ka? Alo, mirëmëngjes? Flisni lutem, përshëndetje. Alo? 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 Përshëndetje, zotëri. Nga Tirana ju flasë. Urdhoni. Nga morë një tre herë për punë që vidi ka dhe të pisë. Për qëfar? Okej, okay. Zëri lartë televizorit. Ndalim telefonatën të tërë, e kemi? Alo, mirë mëngjesi, ju lutë e buri kujtesë për zëri televizorit. Yes, mirë mëngjesi, zotëni. Flasë nga Italia. Urdhoni, zotëri. Të kam morë edhe gjenë telefon për punë patentave. Edhe mas fjallës teme foli një gru, po. Një fjallës i pojtë vetë. Mëndaj mra për foli një burë tjetër. Po. Aj, nuk e mora vekse që tha. Atere, paka shumë ishte kështu ideja që nëse ke ikur në Itali dhe je bërë rezident, në momentin që ke pasur një patent shqiptare, mund ta konvertosh në Itali patentës shqiptare. Nëse ke shkuar më vonë, nëse ke shkuar le themi pa patent në Itali, Po. Duhet ta bësh kursin aty. E kam parasysh. Në Itali. Jam tek 30 vjet këtu. Po pra. Edhe ta e di, po patentet që kanë marrë në Shqipëri, kur si ajo gjatë, nuk ka rezident në Itali. Jo, po duhet. Jo, duhet të jesh rezident, zotri. Po di, nuk kur ka marr, nuk ka kanë rezident, atë tek ka këta rezident, po nuk e kthen. Nuk kthehet. E kuptova, e kuptova. 20 vjetor nuk kthehen më. Po çfarë ju thon? Nuk ban, nuk ka ligj. Nuk janë dakord dy shtetë. E kuptoj. Mirë, për sa kohë ju thon kështu pastaj? S'kemi si bëjmë. Pse nuk flas ata zonë, pse nuk kalzojnë? Diku thot, kthehet, diku thot nuk kthehet. Ne pra. Kjo është çështja. Edhe një gjë tjetër kisha më thënë, në çështë ka mundësi në një zonë 2 minuta, edhe 1 minutë. Po. Do t'i bëj një thirrje prokurorit përgjithshëm Shqipërisë. Çose në gjën. Po, më thuaj. Përso, se si ka mundësi për 2 vjetë që punën punë të shtetë në Shqipëri,
edhe bojnë vilat me miliona euro. Qiko, mm-hmm. Që ka i kanë morë të pare, ku i morën të pare të? Ne kuptoj. Jam të 26 vjetë ku punu në Itali, edhe të betohëm muj për muj në 1500 euro një bjetë. E kuptova? Një muj, muj për muj. Edhe nuk kam arrit me bojnë shpia lo. Atëm e 2 vjetë që hinë qeveri, në shtetë, deputet, për 2 vjetë që kanë, deputet banë vilat, e vlerë sarajet, me ku i morën pare? Shumë drejtë. Sa pasonit për saken, po di gjo në mërë, shtetë, njëzit. Ke shumë të drejtë. Si, si bojnë për pare, ka i morën për lekë. Në gjova dje për atë prokurorin e Tiranë, shpia, matonin, ketonin, gjithë ku të shi shpia, ku i ka morë pare dhe? E ku mdova? Mirë. Me ju në përshëndeset, falendere shumë për telefonatët, një lëma pësire dhe tjerve për du bërë pjesë. Telefonatët tjetër, përshëndetje. Përshëndetje, mirë më njësë. Mirë më njësë. Jam Genardi, në Tirana. Po? Doa të përgjëzë për marveshë që u përbën njësë Kosovës dhe Serbisë. Dhe ishte një arritje madhe, për arsisë, arritje më madhe ishte që u të njiste Serbia, Kosovën, së shtetë, së vrami, pa tjetër, pa a jeshtë qëllimi kërësor, pastaj? A jeshtë qëllimi kërësor dhe lëse, po shkojnë, po nëse tukën nuk është gratë në koma Serbia të apërit të hapë. Uh-huh. Edhe, nësa duket, ata duan edhe ujtim me gazivotën ose me ujmanin të duan e një shka nga ujpishën, se kanë nevojë e tyre për ujtëpishën dhe ata. Uh-huh. Edhe, nësa duket duat shumën që marveshët të vënë të parënë për dhurimin e ujtë, pasë. Nëse diçka do bëhet, nëse palët shkojnë drejt njëjës reciproke njëra tjetrën, secila do humb diçka dhe do fitoj diçka tjetër. Kjo është e sigurt. Ashtu është. Tash vizioni do të jetë edhe për shqiptarët, domethënë në jug, në Greqi, domethënë për çamrin apo këto. Patjetër. Sepse gjithë luftë ka pezulluar të gjithë çamrin që mos bëhen tokë në tyre në Greqi. Shumë drejt. Një dëshirë që i lidhi luftës të abrogohej ose të hiqej domethënë. Në mënyrë që edhe qemërit të mërënin kongër e tyre, ashtu që po marrin edhe tropodinët, po marrin më 7501 në Shqipëri, edhe i marionit po marrin kongër e tyre, në botan, minoritarët të greqë që kanë ardhur në Shqipëri. Ata po përfitojnë nga Shqipëri dhe në më 7501 ka përfituar, ka darë të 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 njën për frëmë. Nëse qemërit dhe qemërit nuk kanë marrë asnjë tokë nga të drejtë e tyre që kanë patë tokët e tyre në plotësi para zbimit të 46-47 në mëtej. Andaj, ishte mirë që dhe drita njerëzore dhe drita pros të vjeshtë në mërë të parabartë. Sëse, vjetë njerëzë janë të parabartë para Zotë. Nga zëri më duke është ai Genardi i famshëm, apo jo? Pa, i jam Genardi pa më fare. Që ke zhuar herët? Po, ishte zhuar gjithë në atër fasit për shkaj lajme edhe për shkaj të ora njuzi e kështu të jesë më të mirë të deklaratës së bërë në Kosova dhe Serbi në darë në lajme. E kuptova. E bërë në se dhamë dhe lajme atë hotin, atë dha hotin kur foli lë lajme gjithë tjera dhe po, dhe shkrimi anës e shumë i detajuar, shkrimi që bërë tekst në anës. Në qartë. Dhe pashlanet më të gota kësë për kudës kërkoj e lajme dhe më thënë më të shpejt dhe më real dhe më thënë për fjeres, po s'pa i gjetë të televizion dhe tjera. E gjetë të një gënara, po jo? E gjetë të një? E gjetë, pra dhe ty për gëzë për punë e mjerë. Më vjerë mirë, falemderit. Gjithë mjerë. Shumë falemderit ditë në barë. Presin telefonatën tjetër, mirë mëgjes, për shëndetje. Mirë mëgjes, Klodi. Për shëndetje, zotëri, mirë mëgjes. Faleminderit shumë. Edhe bekon për ty. Shumë faleminderit. Me vlerët edhe respektin që shof. Jam i shokum për jush edhe unë vetëm nap një orim. Jetë gjatë shnet dhe lëmëturin jetën tonë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Me respekt veçan për ju. Faleminderit. Je i papam. E morë respekt dhe kalosh i ditë bukur. Shumë faleminderit, zotëri. Faleminderit për vlerësimet që na jepni. Presim telefonat tjetër. Përshëndetje. Do, përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, zotëri. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje. Urim e për omisionin. Shumë faleminderit. Kishe një kërkes të zotëri Klodi. Po? Kam biseduar një herë tjetër, më bërë kërkuaj një për një vendim të timit pronave. Po?
dhe më thejmë bje numërë e dosi dhe këto. Po mi nuk të këmë kap kapë dhe të linjë dhe sot me gjenë se të kapë a kapë. Ma si pak në vëmendje, që pa problemi është, dhe rrë e ta shopa staj të shënimet e mija? Kemi një vendim të njohësit të drejtët e pronës, krimit pronës. Më falë, nga flisni ju? Ulla? Nga flisni ju? Nga Kuksi. Nga Kuksi, po. Dhe nuk ma është ba, asë një vendim nuk peret, asë nuk të në pronës, asë një kompesim, asë një gjahë. Si mund të atë një moni që këtë, këtë kë, drejtim? Po nuk e di, herën e kaluar ju ka marrë numër telefoni? Ulla? Herën e kaluar që kemi folur bashkë, ju ka marrë numër telefoni, them? Jo. Më jep numër telefonit atëherë. 068. Uh-huh. 25. Po. 91. Hm. 572. 572. 572. Po vendimin ma ke sjell kur të thash? Ola? Vendimin ma ke sjell kur të thash? Jo, që po ta jap tani nëse e dashën. Po si do ma japësh vendimin? Ola? Po është vendim, është i shkruar, si është? Po, vendimi është në numër datë 27. Jo, them si... Numër 27. Them si për mbajtje, zotëri. Datë 6.4.2006. Po. Dosja. E kam fjallën si për mbajtje, zotëri, jo si numër dosja apo emërtimi. Për njojen e së drejtës së pronësisë, krimit, ose kompensimit pronës. Kur është marrë kjo vendim? Kur është marrë kjo vendim, zotëri? Ky vendim është marrë me datën 06.4.2006. 2006, ëh? Po. Numri i dosjes. S'ka gjë jo, po dua të kuptoj ku jeni interesuar ju për zbatimin e këtij vendimi dhe çfarë ju kanë thënë. Në pritet të ose do të shpërndahet ose do të kompensohet. As nuk e kompensojnë, as nuk shpërndahen, as nuk kanë lënë pezull. Çfarë ka ndodhur me pronën që ju keni pasur? Është ndërtuar aty, është bosh? Ka ndërtime shtetit, është fusha e sportit. E kuptova. Është disofiku të spitalit. Bëhet fjalë për në Kukës apo jo? Po, çfarë në Kukës? Qartë, okay, do ta shohim si çështje. Faleminderit zotri. Për telefonatën. Presim tjetrën. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ju them se un kam një ankesë. Janë mbi 5000 po se edhe më shumë shofera kamionës edhe shofera autobusës, edhe është një patent e me qanë capi, tha. Ta shi ka qenë 35.000 lek, e kanë bërë 700.000 lek. E di, ke telefonuar e pak ditë më parë, po e shojim këtë qështje. Jo, s'kam të e këpa thjerë. A dhe ka qenë zotri tjetër me njëti problem? 700.000 lek. Letë të lashe të patent dhe që inxinjerët i bje, ajo... I bjen shpit, i bjen balalet, se kurse shofreti marit edhe diplomë. Një nga kolegët tuaj, tre ditë më parë më duket, pra ndaj thashë më duket se ke telefonuar, tha pikërisht të një të një, dhe ne jemi duke e shqyrtuar se rrasë. Se parë 700.000 leket bërët nga gjitha shofera, gjendë profesionistë, gjithë të vjetër, e të paguin 700.000, u dikush i merë këtë leket, që atë turpi masë. Në kuptova. 35.000 leket qenë, ajo është rezervë, që nëse s'ka nevoj, se shofer që ka punuar 250 vjetë, shërës pagush prap 7.000 lek edhe për 3 vjetë. Po prap, për 3 vjetë. Faleminderit. Faleminderit juve, zotëri, ditë mbarë. Presim telefonatën tjetër, mëngjes, përshëndetje. Alo, mëngjes, zotëri. Mëngjesi. Kam një problem, unë jam invalid. Nga flisni ju, zotëri? Nga Tirana. Nga Tirana. Edhe po. Kam, mund në kori kam përdanë pension, edhe nuk më kam firmu përdanë pension. Me këto jetë në online, unë nuk di me përdojrë të telefonë online. Si ju thonë? Ju keni mbushur do të bëj. Edhe një herë keni mbushur moshën për pension. Po. Keni aplikuar. 15 korik. Keni aplikuar, keni bërë dokumentet. Po jo, pra atje është në online, unë s'di me përdor telefonin. Po jo online, çojini me post dokumentet zotëri. Dokumentat ai keni çuar në te sigurime shoqërore. Po jo, pra. Çoj me post zotëri, s'ka problem. Më dëgjoni. Problemi që do bëhet, unë jemi valid kështu, e kupton. Po e kuptoj, po nuk keni as kënd aty që ti çoj dokumentet me post? Okej. Okay. Mirë, nuk e di, ndoshta kishte vështirësi në dëgjuar. Gjithsesi, kjo është mënyra se si funksionon. Pra duke i dorëzuar me post dokumentet, kështu është vendosur që për disa muaj tashmë për të shpangur kontaktet fizike mes pensionistëve dhe përfaqësuesve të institucioneve. Gjithsesi jeni në kohë pa problem. Presim telefonat, mirëmëngjes, përshëndetje. Është larguar. Kemi tjetër? Mirëmëngjesi.
Alo? Alo, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirë mbyllim edhe këtë telefonatën se nuk ka dëshirë të flasë dhe presim telefonues të tjerë në 04-2344-720 në 069-600-7024, ora 7:26 minuta, jemi në pjesën e parë të emisionit, ora juaj edhe për këtë të shtunë të datës 5 shtator 2020. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Lodi. Mirëmëngjes, zonj. Mora dhe dijet, gjova dhe atër prapë që mori nga Italia, po e di që shto bere, Lodi, do që një gazetarë të ata, ku shë ka për këto patenda, të rese greku i një, Italia si një, se i gjithë popë të shqiptarës në Itali. Ata nuk e din moshe ma dhe gjumë që ka patendat. Mu të drgojmë, kush mund të kepë të? Se ja dhe greku vjetë nuk e rasti vjetë e rasti, që dhe në që këta? Qartë. Do që një gazetar dhe të kërku atyre ka shumë kërkesa të këto patendat. E shalli matër se ata me ata punoj, se po s'fat e patend nuk të merë pun greku a italiani. Do t'ju sjarojmë ditën e hënë, zonjë të gjithve, ne kemi gazetarën tonë në Romë, do flasme të dhe të shojmë. D'akord? E di që ju jeni gazetar më të mirë, se kishe me pushime, një pushime të marra se mora dhije, po se kisha mendjen, se ashtu kishe njallë. Shumë falim dhe. O, gazetar tuaj, si ju që i këtë, edhe ata tjerë që edhe ne, ajo, vajza, vaj, tjetëri, ore, ku ka i gjetur a ju vindro që ju gazetar ka të mirë, ore. Shumë falim dhe. Ajde, hajtë miru pashin edhe pun të marrë edhe në gripje dhe tyrë. Shumë falim dhe. Hajtë miru pashin. Mireke, ndoshta ka ardhë koha. Reklama, kënemi pas pak. Jemi këtyre studio. Në pjesën e dytë e emisioni, vion komunikimi pa umbërkohë me qytetarët. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Kemi? Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, zotri. Nga Tirana, ju përra. Udroni. Kena punën e qëfit i kazë shpijisë. Po? Edhe nuk po mojmë asë dojë përgjigje. Qëfar ju thonë, zotri? Qëfar ju thonë, zotri? Prit, sojnë, prit, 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 kuj dhjo në spaj morë dhe shka kënë 2016. Po mos ka ndo një, nuk e di, në bivendosje, ndo një problem, qëfar ka aty? Okej, falimderi, zotri. Êshtë një di me të, mi që nuk lejojë dy herë, po edhe zërim sërisht, të lartë televizorit. Ju lutëm, bëni kujtesë me zërin televizorit. Se, mi që të gjojmë e vënes, po të gjojmë edhe dy herë pastaj. Përshëndetje telefonata. Alo? Alo? Mi mëgjesi? Mëgjesi. Urdroni, zotri. A, di shasë të tili. Kujtë? Në klojë di shasë. Po, do në ertilin. Po, poli. Apo së tashtu. Alo, mi mëgjesi? Mëgjesi. Do flisni apo të mbyllim telefonin? Alo? Alo, shkoj? Nuk ju dëgjoj. Alo? Nuk dëgjoj asgjë. Alo, mirëmëngjes? Alo? Po, mirëmëngjesi. Mirë, sulmit. Mirë. Jam përshëndetje njërë për emisionin. Përshëndetje, falimderit, nga flisni jo. Jam një qytetar nga Durrësi. Një pyetje thjesht kisha me fjalë, unë nuk ndodhesha në kohën që u pon aplikacionet për tërmetin, nuk ndodhesha në Shqipëri. E di. Dhe kam një jashtë kemë me fjalë, nuk e di, kene informacion deri tani nuk haven më aplikacionet ajo. E kuptoj pra, janë të shumtë, janë vërtet shumë raste të tilla si ju. Po pra, këto s'po bëjnë asgjë, janë edhe apo gjatë ikën. Dhe shpresojmë që... Kam të që kanë shpia të ujë, vjali kanë pa registru, pa fut në aplikacione, pa... Dhe shpresojmë që të ketë një fazë të tretë, po dheri tani nuk është së shtëndi që kam, kupton? Shpresojmë që të bësi herë e parë. Ishte faza e parë, nuk patë mundësi të tjere, du hapë faza e dytë. Të shojmë se do ketë një fazë të tretë. Shpresojmë dhe urojmë, ose pse mos ketë. Falinderit. Shumë falinderit e të tjerëve nga pamusia për që në kohë për të aplikuar përsa i përket dëmë dhe të tërmeti 26 në torë i vitit kaluar. Telefonata tjetër për mëgjes. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdroni. Jam një pensionist një valin nga Devolli. Kemi komunikuam datë një bashkë për një problem me agjensin e trajtimit pronave. Po, zotri.
Nuk aplikoj dot, ka 2 vjet që ka dalë vlera e ashtu, nuk aplikoj dot, jo thashe. Si nuk aplikon dot? Çfarë? Nuk aplikoj dot për të marrë atë 20% të vlerës. Pse? Se një nga ta juristët thotë të duhet të bësh skicat nga e para, tjetëri thotë s'ka problemat, përgjegjësin drejtoreshë nuk e takoj dot, ka marrë disa herë në Tiranë, dhe kështu që ju kërkoj të ndihmë juve. Me jepni numër telefoni. 069. Një sekund. 24. 24. 11. Edhe një herë. 069 24 11. Po. 075. 075. Ka devolli. Dosja është në emrin Hysein Kerim. S'ka problem. Mirë zotëri, faleminderit. Ne presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo? Alo? Përshëndetje, nga Austria më than. Po. Faleminderit. Po zonj. Alo? Kam një pyetje. Po zonj. Unë kam 9 vite punë në Shqipëri. Edhe tani dal në pension. Jam nga Tirana, jam intereuar para 3 vjetësh. Po unë kam eqë në shesin shqiptar dhe kam në shesin austriake. Dhe nuk kisha të drejtë të paguaja për me vullnetare, se s'kam në shesin shqiptar. Po, e di. Që të bëheshin 15 vjetë dhe të mira pension. Bravo. Tani këto 9 vite që unë kam punuar, si më kam mundësi që mos marrën pension? Atëherë në Shqipëri ju nuk merrni. Çfarë bëjmë me këto 9 vitet e punës? Se mua më ka thënë austriaku, zonja Vati, ne nuk të paguajmë këtu sepse ti ke punuar në Shqipëri dhe merr duhet të paguaj shteti shqiptar. Që unë jam austriake dhe të gjitha dokumentat më ka marrë shteti shqiptar, shteti austriak në fakt. Ja t'ju sqaroj zonjë. Ligji i sigurimeve shoqërore në Shqipëri thotë shprehimisht që një person kur mbush moshën për të dalë në pension përfiton një të tillë me jo më pak se 15 vite punë. Më kupton? Nuk kesh 15 vite. Po, 15 vite dhe 37 maksimale, po çu duhet kjo. E para e dyta, nëse shteti shqiptar me shtetin austriak në një të ardhme të afërt. Nuk kanë ndau. I di të gjitha, nuk ke pse të më shpjegosh, unë pa gjë lehtë tani që po marr juve në telefon. Mirë, mos. Unë dua të di vetëm këtë. Këto 9 vitet e fundit, 9 vitet e punës time janë të humbura. Janë të humbura praktikisht nëse nuk ka një marrëveshje mes dy vendeve dhe nëse ju nuk bëni dot 15 vite. Ose unë nuk paguaj dot, se kam qenë në shitje shqiptare. E kuptoj. Pra. Atëherë praktikisht pension në Shqipëri ju nuk keni. Kam qenë sigurime shoqërore. Nuk... Gjithë un jam gjithë Tiranë. E kuptoj. Unë ka pension tani, jam rritur në Tiranë, jam lindur në Tiranë. Të kuptoj zonjë dhe kam punuar në kartografike. E kuptova. Me 9 vite punë nuk përfiton asgjë në Shqipëri. Po po. Faleminderit zonjë. Qofshi mirë që mos harxoni edhe shumë para, më dëgjoni nga ekrani tani. Ju thatë që e dini, por gjithsesi nuk e di pse më telefonuat ose e dini. Por kështu funksionon që nëse e keni të pamundur që të paguani vullnetarisht dhe për shkak të shtetësisë të tillë keni, nëse do keni marrëveshje mes dy vendeve, pastaj futen në lojë edhe këto 9 vite që ju keni. Por deri atëherë, presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jemi bashkë. Si? Njemi bashkë tash, mirë mëngjesi tash, njemi bashkë, si jeni, si kaloni? Mirë zoj, nga telefononi ju? Unë jam nga Vlora. Nga Vlora, po. Aja e famshme, si jeti, e di, po, më fole me zëtullet, pra ndaj. E jo, sa së pak dhe kulturë, të nëshë, nga ka marrë vjesa për sëmiri, jo për sëmiri. Si ka bërë? Nga ka marrë vjesa për sëmiri, sash, nga ka marrë vjesa për sëmbari. Ka marrë për barë, e po mirë. Po, ju si ja kaloni mirë? Super. Shumë, më bërë qefi për juve. Shumë jo, falim deri. U kam një qefi një vërtet, e kam sinqerisht, të betojmë në mërë zotit, që këtu ku i banojmë neve në radin ku jam unë, kanë mbuluar plerat, se më sinqerisht vi dhe kam edhe i kratë kolegum të më të para të dite në televizion, dhe zbërë shumë keq me plerat të rrugës. Turista zi kalojnë lartë e poshtë, ka zanë plerat shumë ka, beturinë asë ku i dhe leti dhe ku duan. Nuk është bërë, është bërë dhe kam thënë edhe një herë tjetër më shpejt, e ka thënë prapë në si. Ore, po çfarë do bësh me radhimin një herë? Në cilën lagje? Lagja Nikaj. Problem me plerat, ë? Po, me plerat njerëz të pa, dhe që do kesë ka, nuk din dot natën se dita ka qarkullim ka, është nuk shikon dot që të qarkullon flatë, por nuk është shumë keq me plerat njerëz. Duhet të ngrihet një njerëz të thjeshtë vëllai. Nëse më kërën me të nalin me të rinët e botave,
nga ringala të ravimë se dhe i buzet një skandal, skandal turp, turp gjithë botës, kështë e gjonë të pjesë turp. Në guptoma. Uro? Ta përcjellim që sot ose të hënën? Sigurisht, ja, dëgoni një gazetarë, vale, a ju a tregur me fase, në shikoni këtë të gjithë bera, nuk alonë, dhe që une kanë si në rrungja, në bytu në makinat në tim, njërë të ka një 3 vjetë. Do të qëmë që sot? Uro? Më dëgjove? Nuk të dëgjove. Të shprishur telefoni se dëgjove shumë largë, në fakt. A, po, më punon që kejt telefoni për me. Po, ne, po, duhet të regulosh, duhet punoj keq. Falenderit. Si qesh. Ja do vit aty të servisit. Okej. Do pasim ja kalosh të mirë. Ciao. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Alo. Alo. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni zotrin, nga flisni ju? Unë flas nga Durrësi, kush je ti? Në fakt, pyetja kush je ti vlen për ato që merret në telefon. A, Klodi. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe një. Mirëmëngjes, Klodi. Të lutem, ulë zërin televizorit që mos më pyesësh më kush je. Jam nga Durrësi, po. Dhe dua të shpreh një shqetësim. Ulë zërin e televizorit, zotri, ulë zërin e televizorit, të lutem. Alo. Po. Ule zërin e televizorit. Edhe qa kam bërë, më kam futur direkt 680 kW. Se? Tani unë nuk e kuptoj se pse futë e këto kur unë në shtëpi nuk ti. Mundet të verifikoni ju këtë? Po pse, pra pse ja u kanë faturuar? Nuk e di, këta futin në AFC, këtu është që ta përmën një... Shkoni bën një ankes. A, po këtu të shkosh edhe për ankes, këta duen 6 muaj që ta regulojnë. Nuk ka rrug tjetër, zotin, nësa të futin sistem, pastaj e vetë mja mënyrë për të vijuar procedurat, është që të dorëzoni një ankes pra në zyrave të OSHA-s. Aty ku paguaj një energjinë. Po, të kuptoj, ama këta çfarë bën për të dhjetur, nuk futin më nga arshëm, për shembull, leqi faturat nuk na vin, por nuk futin as muajin e arshëm që muajin që kemi, as muajin që është tani, po futin AFP, vetëm shkruajn për shembull 680 kW dhe kur i vjen puna, thotë shko paguje sepse këto ka hyrë sistem edhe nuk ashtu. Pra dhe unë i bëj thirrje të gjithë popullit të ruajn ato faturat e OSHA-s, se të këta i futin AFF, këta janë hajdut, o Klodi. Këta janë hajdut dhe super hajdut. Okej. Okay. Gjithësi mos e lini pas dore, shkoni bërë një ankes, dakor? Faleminderit. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotëri. Flasim nga Italia. Po? Jam një banor i fshatit Bërgjull, edhe isha në Shqipëri, vajta të gjenja civile për të marrë një certifikat. Edhe zonja ty më dha certifikatët timën dhe të fëmijëve se i dosha për në shtetësi. Kur bas që u ktheva, fola me vllajën që është atje dhe më tha, gjota isha te gjenja civile dhe thamë ta ajo zonja që punon aty, se më njefë se jam një banor i fshatit dhe më tha që ti e thamë që se feja ka meme, tha nuk ke pashaportizimi si ka qenë që t'i ku nuk e di, në rezidentë, nuk e ke asë në kamës, asë në vore. Po ku e ke? Këte nuk e di, asë unë. Mos ka ndonë një pashaport amerikanë, shpëtove. Atë dojon, po probleme se asë në Shqipëri, asë në Italia, asë në kamës. Njësë shumë serioze kjo, si, po pyetet që se ku rezulton rezidenti? Unë rezident për momentin jam në Itali. Jo, unë në fshatin Bërgjull, te komuna Bërgjullit, bashkia e Vorës ka qenë e kap fshatin Bërgjull. Votove vjet në zgjedhje? Jo, mos kom votu në zgjedhje, kom votu në 96. Aha. Për e fundit. Po shumë çuditshme, Kjo është me të vërtetë e habitshme. Si ka mundësi, për shembull, që një banor, një vend,
Pa, asë një loj kërkese që mund të bëjun që transferimin e pashaportizimit të rezidencës. Jo, po, ku, po këtu, këtu s'ka asë transferim, se ku ja u kanë transferuar atëherë? Jo, dhe më thonë, se jemi 5 vlejzër. Ata e kanë, një kanë vorë, tjetë e kanë kamës. Po ju? Mu më kanë lomë, ja, mu më kanë ka thonë bëje pushim që akotë, që se nuk je banorit pushë. Po shumë e çuditshme, ëh, se si është me vërtetë e çuditshme. Dhe prandaj i morën telefon për shembull. Jo, bëra shumë mirë, çështja është që ju për shembull, na se një gazetar shkoi. Po po, patjetër. Ma jep pak numrin e telefonit, lutem. Ta them italisht se ke përgjigje. S'ka gjë, ma thuaj. 0039 mos ma thuaj. Po, jo. 34 po 93 po 17 Mhm. 98 23 Edhe një, diqa sete? 98 Po 23 23 Po, 23 Okej okay. Mirë, të falenderoj shumë për telefonatën. Do t'ja okay, përcjeni gazetarë numërin të uaj. Numërin të uaj. Dakord? Gjithë mirat. Presim okay. telefonatën tjetër. Një mëngjes, për shëndetje. Alo? Një mëngjes. Një mëngjesi. Nga përshëndetje. Përshëndetje, zotëri, nga flisni? Unë nga Patosi. Mhm. Nga Patosi. Po, po, ule një zërin televizorit, ju lutem, zotëri. Në falë. Ja, për u tani. Halo. Po, ure droni. Ju e rëshën dhe t'ju me vejët vjatë një hëngën në pashë me të ekipin të uefë. Falimderit shumë, zotri. Jeni të mbërëllu shumë, jo për kompliment, se po, jeni mjaftë, mjaftë, të edukuar për mua, se bërë vjetë. Shumë falimderit, zotri. E më qikë pasjef në këtë moment, dhe po flasë. Të shkuara, sa më shpejtë shërim. Të pasha, falimderit, po, të fisha për këtë kontesimin, këtimin e kontesimin e pronove. Po, pa tjetër, mund flisni. Të ndurën dokumentat, sa ishin të pa plëtuar i gjitha jo ka këtë defekt këtë dokumenti, a në bëkte i kom qitëm të gjitha, para sa vjetër që dhe, dolin në 2-3 gazeta e mëj, ju ka dalë emri. Shumën e vlerësimit të aset përone, si përfumin, shkoj atje, dhe bisët e në ata, më thangë dhe, orë me gazete, mërë dhe më thamë. Ka që po me shi të mërë. Po i ka në ata, ti kënë hëmë në këtë të të një pëtë, një vëtë në e vëtë, gazete ata të pëmë kanë. Ka në gazete në që pëse mërën dhe vëna, i mërën aty dhe këta, se këtë nuk në panë në ata, ku i që hëna qapërën e kishë. Po bilja dhe bide që më thanë ka Ramazani e kene regull për dosja, po vinë në dorë së për në shpi. E kujtë viti është dosja, zotri? Po? Dosja, e kujtë viti është? Nuk për të bide më thanë. Dosja, dosja, e cilit vit është? Në qëfar viti? Po bani dy vjetë, të rekonim, je kam gëllu që i përcuam për dy tjerë, po një në lartë dhe poshë atyre. Në për në dërës kërë këthejmë për shpionë, në mërën telefonë, ta më zanje, ta kemi dhe në gabim, po ule një numër më poshtë. E kuptova, emri që ka dalë në gazeti, i kujtë është emri juaj? Emri ka dalë, i kam në gazeta të unë. Po pra, po si, si është, në gazeta cili emër ka dalë? Se panorama dhe... Cili emër ka dalë, zotri, juaj? Kërë? Emri juaj ka dalë në gazetën. Nuk të gjerë. Në gazet ka dalë emri ju, a i them? Po emri, emri, si keni, plakët, si keni emri? Me pasi dhe më në... Juve si e keni emri, zotri? Sherif Hazizaj. Sherif? Hazizaj. Po një numër telefoni, na jepni do, zotri Sherif? Po? Një numër telefoni, na jepni do? Po. Po më thuaj. 069 67 Një sekundë, dhe një 69, sa tha? 77. 069, 77, 21,
627. 727, ëh? 627. 627. Dakor, faleminderit shumë zotë Sherif. Unë të përshkoja respekte. Faleminderit për telefonatën. Shumë faleminderit. Gjithë mira, ditë të mbarë. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje. Po. Jam një qytetar këtu në lagjin 8, pranë stadiumit Dinamo, dhe kam problemi me këto plerat. Pranë kuj stadiumit? Nuk shemë që të hiqen në... Në cilën në 4-5 kalzana në cilën zonë dhe njësën nuk e dëgjova mirë, në cilën zonë? Zotëri. Sepse është një problem, po të patën të një shtërë të vetë të një ta kanë pojë këtu. Më dëgjoni apo jo, zotëri? Edhe të tjërë, për perimet e mërbukve që kanë atë të hapë. Më dëgjoni apo jo, se po ju pyës në cilën zonë dhe njërë, si jo? Në këtu në lagje në 8, pranë stadiumit Dinamo. Okej, okay. Pranë stadiumit Dinamo, e kuptova. Dakord. Dhe që të bëjë shpërndarja, do me thënë në perimetrat e traktuara, por një këtu dy atje dhe një në bënd tjetër. E kuptova. Do ta përcjellim. Të falenderoj shumë për telefonatën. Presim të radhës, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Pa. Po. Të lutem, mbule pak zërin e televizorit. Flas pak me Klodin. Me Klodin jeni, po uleni zërin e televizorit. Atëherë, mirë më ngjesh. Zërin e televizorit, zonj. E kam ulur. Nuk e ke ulur. Po. Ule i qik atë. E kam ulur, pas taj thot ule i qik. Atëherë, kam fëmijët e djalit. Nga flisni ju, zonj. Kam fëmijët e djalit që nuk mi kanë marrë shpërblimet. 2016-2018. 50.000 lekshin? Po. Ja kuptoj. Dhe më thonë që harroj. Kush thot, kush është ky i mençur që thot harroj? Që kam pyetur aty këtë bashkia, kanë ardhur frontet, më thonë që jo. Harroj, thënë. Janë shumë. Po, ata po marrin 400.000 lekshin. Si nuk e japin 50.000 lekshin. Jo, unë jam shumë kurioz kush është ky që thot harroj një, kupton se kjo është. Kjo është problem. Klasin ty në përgjësi, nuk e di. Po, pra, mos është dhe një nga këto me thojnët deri te koka, e thot harroj. Nuk e di si të them, po shkoni, pas të marrë ke ju një përgjigje. Shkoni një në gjendje civile, zonjë, dhe pyesi për emrat e fëmijëve. Në rregull. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo? Alo, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes. Po. Jam një qytetar nga Saranda. Po, ulni një pak zërin televizorit, zotri. Po. Jam një qytetar nga Saranda. Me dëgjon? Po. Alo. I dëgjoj, zotri, flisni. Edhe kam bërë dhe një herë ankes, një kërkes, jo ankes të ti, kam një pronë me vendim gjyqë. Po. Edhe pa filluar pushime ti, bëra kërkesën, edhe nuk më herdi asë një lojë sëqarimi. Po, mari kujto, zotri? Ja, në Saranda kam një pronë, thash me vendim gjyqate. Po, dakor, po, unë këto e dëgjova, po them problemi. Ja, sëqaroj, më falë. Jo, nuk ka që, po them problemi, se ka që e dëgjova. Problemin do të them, problemi. Pronë e ka zënë dikush tjetër, ka bërë dëtim. Jo, se ka zënë, e kam me një vendim gjyqate me një tjetër. Ati i registrojët një ipotek, thash, dhe mua nuk më registrojët në një vendim gjyqate, e kupton? Në një, se është prona e ngjitur, e afërt, edhe aty i regjistrohet një ipotek, mua nuk më regjistrohet. Po ju pse, çfarë ju thonë? Po ti e di shumë mirë se ti di më mirë na unë. Faleminderit, zotri, tani unë nuk do merre me ekuacione, me regull treshi për zgjidhur probleme, ti e di më mirë. Unë them çfarë ju thonë kadastri, ju thoni ti e di më mirë. Ju lutem, mos ta vendosi në pozitat vështira ndaj. Gjeje ti se çfarë më thonë mua, se kjo është e tepërt, ë? Me gjithë dëshirën për t'ju ndihmuar, pastaj këto ironit janë të tepërta në emision. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdo. Një përshëndetje. Jo, s'ka përshëndetje, Gzimi. Faleminderit që na ndjek.
edhe pse s'na do ti prap na ndjek. Po kështu e ka kjo punë tani. Ke thyer etikën televizion ndaj, nuk e di se si do ta rregullosh. Publicitet kthehemi pas pak në pjesën e tretë të emisionit. Jemi këtu në studio në pjesën e tretë të emisionit, ora 8, të paktën në telefonin tim. Në 069-670-24 dhe 04-234-720 mund të bëni pjesë e programit ora juaj. Presim telefonat. Alo, përshëndetje. Alo. Me Klodin. Po urdhroni, bashkë jemi, zotri. Klodi, urime për emision. Shumë faleminderit. Ty të pas baba. E di. Jam malbata nga Pasoria. E di, dashur, e di. Të shi, zotri Klodi. Doli ki lalieri, si thonë, ti në suza, këmë. Edhe saj ditë sa, sa për fëmijë, për sa lindur sa, dhe japin sa i shpot. Shpot. Shpot, ku di gjanë që janë shtaja? Nërsa, atë 400.000 lek nuk e përmeni farë, am di gjëra ja? Po, di gjërë shumë mirë. Edhe nuk e përmeni farë, u që u partia demokratike në ditë mrapa, e sa ku janë sa ato sa që i ka dhënë kriminisi sa, kriminisi i famshëm, sa këtë shpërblimin 20.000 lekë, të reja, shumë. Ky, masanesa u që u prapë, ju sa, ajo është sa me mandat, shumë ere sa me, me, me karta, me që a tha një që a jepet atje, po që anë to mërë borë i fortë, mërë që anë to. Se duin mërë me, me këtë rëpë, shumë. Aj, ku me e mërë, bën i fmi rëpë, shtotë popullësia, se ka i ka shterë popullësia. A, të s'kam gjënë tjetër, falimderit që më një gjënë. Të falimderoj shumë, Malë, falimderit. Presim telefonatë tjetër, në gjësë. Alo. E kemi? Alo, për shëndetje. Amër, kërmi. Po, ikë më tani, o, po lërë, merë me numër tjetër, s'ka punë tjetër. Gzim, nuk do flasësh në emisionë, i dashur. Harroje tani. Emisioni është për ata që... që janë të kulturuar, që din të flasin në, në program, jo për, për të tjere që fjallën e parë kanë sharjen dhe ofendimi. Ju lutem, kjo është emision dhe televizion serios, kështu që më duhet t'i, t'i përmbajmi seriositetit. Alo, mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje, zotëri. Unë kam marrë edhe një dy herë tjera. Nga flisni, zotëri. Nga flisni, zotëri. U flasë ta malësia madhe, ta zona ta marrës. Po, urdhro. Pa marrë dhe një dy herë. Për qëfar? Në vitin 2017 më zdi në shpia, kam i halë të fort. Për mundan pati një mua në 50.000 lek. Me sa lek? Për e emergjensave civile. Me 50 apo 500.000 lek? Kalën linja. Presim telefonatën tjetër, mirë mëngjes. Alo? Mirë mëngjesi. Me Klodin për të po, po, bashkë jemi. S'ja me Klodin, unë. Me Klodin, jemi, me Klodin. O, Klod, mirë më njëzë zemra e nënës. Mirë më njëzë zemra. Ajde, ty zotit të bekoft. Shumë falimderit. S'ja kalove me pushimet? Po, shumë mirë, shumë mirë. Ore. Më thuaj. Ore, djallë. A i dhullin drogjë, ku i ka gjetur këta djemë kajtë mirë në këte emision? E, po tani. Ha? Ja që... O Klod, po ti ndrinë, o rëndrinë si ai diamanti aty shumë në ka. Shumë falënderit. Zotit të bekoft, të ruaja të djalin, jam e anënja nga urave gurore. Shumë falënderit, zoni. Ajde emision të mbarë dhe të putë nëna. Shumë falënderit. Për qafime të ngrota dhe nga ne. Në gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër, më njësë për shëndetje. Më njësi. Më njësë. Po flitet shumë për kufit dhe ta... që pala greke pretendon për të zgjerua në 12 milje. Po, nga flisni, zotri, më falë. Zotri, nga telefonin. Një kohë që politikanë tanë akuzojnë njëri tjetrin për tolerimi që i kanë bërë palës greke. Në vënd që këta politikanë të mbrojnë qështjen e teritorit shqiptar, bëjnë të kundërtën, bëjnë mercenarë të fëqinve tanë. Kur në qeveri po. Ishte zoti Sali Berisha, e firmosën me zelë marveshën e detit të vitit 2009, dërsa tani që dreton Zotja Rama, kryë mban vreten si patriot që mbron kufit e Shqipëris, në një kohë që deklaron
se ne me qeverinë greke nuk kemi bërë marrëveshje dy palëshe për detin. Por, thot, por, është në të drejtën e shtetit grek, thot, që të zgjerohet me 12 milje. Me një fjalë, ky në heshtje e panon, zgjerohet, miku dashur. Dhe ne si vend nuk kemi pretendime territoriale me Greqinë. Në takimin Bushati Kocijas në Tiranë, Kocijasi i kërkoi qeverisë shqiptare kufirin detar, pronat e minoritarëve të kishave dhe tabelat në të dy gjuhë aty ku jetojnë grekët. Dhe çështja çame mos të përmendej në tavolinë, për ndryshe unë do të largohem nga tërheza e bizetime. Dhe Bushati shkret ulte kokën, sepse ishte inferior çat bënte shkreti. Si ka mundësi që politikanë tanë heshtin? Hesh Meta, hesh Berisha, hesh Basha, hesh Zoti Rama, a mërë këpallu këta bëjnë lojtët të fish në kordisht të interesat të Shqipëris, përse këta nuk kërkojnë të drejta që ju janë më huar komunitetit qamë, që janë përzën nga trojt e tyre në mënyrë shqenëzore nga regjimi e atëheshëm, duke i vrarë dhe djegu për së gjalli. Përse nuk i kërkojnë që vëjtë greke të drejta që i takojnë këti komuniteti, të drejtën që ata të kthejnë në trojt e gjyshave të tyre, unë nuk kam besim të këta palo politikanë, hajdut. Besimin e kam vetëm të administrata e shtetë bashkuarët të Amerikës. Rof Qamëria, Rof Shqipëria etnike. Falinderit për kohën që më dha. Falinderit ju, zotri, dhe për mendimin e sakt që jepni. Presim telefonatën tjetër, më gjesë për shëndetje. Alo. Për shëndetje. Për shëndetje, zotri. Si jeni? Mirë. Nga flisni ju? Unë jam nga Klosi, Matë. Po, zotri, mirë se erdhët në studio. Si, unë nuk do të paratisë asë problem, vetë se do të falendrej shumë për këtë emision, edhe ty personalisht, edhe televizorin. Shumë falenderit. Prandaj mirë thonë ato që ti e babaj, ti e nonës, Zotit Bekoft, edhe unë ku këta urimet, dërgoj edhe ty që i përfaqësojmë këtë emision në Klodi. Shumë faleminderit, zotri, vlerësoj shumë. Miru pafshi. Miru dëgjofshin, faleminderit, vërtet. Mirë, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Përshëndetje, zonjë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Alo. Nga flisni ju, zonjë? Nga Fresku. Nga Fresku. Është freskë atje. Po. Dhe gjithat mirat. Shumë faleminderit. Desha me të çeroj diçka me ty. Patjetër, zonjë. Pa dy javësh kisha burrin e tumor. Po. Edhe shkum te ambulanca në Çeçarak. Për një më shpejt, se e kishëm të lëmu, dhe në ta. Edhe, burin e kishëm shkrinjër, atë në përdur, gota hini me në bitë të dhe me atë, edhe i thanë që, a keni letra këtu? Jo, nuk t'i kemi. Dhe shkoni atje ku t'keni letrat. Ne letrat i kemi në puk. Kështu të në lënë që të vdesim në rrug, edhe nuk në umur kush me ne. Shumë kesh. E ishte një gjatë që... Si a bëzoj? E pashin të smorin që ishte i shtrënjër për dhaja të vjedh, edhe nuk e kishin problem fare. Shumë problem. Si a bët pastaj? Pastaj morëm makinën edhe i këm përshkodër. Qëtua? Po shkoni në qësë utazoj, mëse duhet shkoni në shkodër? Urma, po ne? Kishim këtë frikën e smonjës prapra, po nuk shkoj më atje, e këm atje të dhe në jonë të thamë po në tjerën prapë. Po pse nuk i kaloni dokumentë në Tiranë, ju zoj? Po ne kishim marrë të smit për shefës, kishim marrë... A, e kuptova, mendova se jetoni në Tiranë. Po ishte një gjallë për me të bërë përshytje, se si talesh një në borë, që ishte në të e po, kjo nuk ka, në qenje... Kjo nuk ka si lë justifikimi, pa tjetër që duhet dhëndima, nuk këti pse. E qaj kjo vojza, e thota, adi zë që në atregoni, se qarë ka, ti bojmë së rumaj që lë bëmë shpejt, më mos nuk morë kërkush me ne. As gjefare, eh? Na bëni shumë përshtytje të kërës ishim njërët me. Po pra. Edhe i thëshëm të qëfar ka, që të pakën që kërë dijë që të qëfar ka. I bënë dhe diçka vetë në shtëpi. Po të pakën një gjëgana, një ilaqa, një diçka, për me në dhënë pakën pak kërojë, ishte një gjëhët mërshme. Nuk e kuptoj dhe arsye sepse janë silë në këtë mënyrë. Si? Nuk e di aso një shumë shumë prekme, edhe që atë ditë betohëm që nuk kam fesh prekme. Qartë. Mirë të gjofshim, zonjë. Mirë të gjofshim. Shumë faleminderit. Presim telefonatën tjetër, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Lodi. Mirë mëngjes, zotëri. Shishu që erë.
Jo se ishe i keq, për edhe i mirë ishte, për unë nuk përsërit të dhe fjallet e asaj plakës, jo akuj gjenë vili ndrojgjë këta njërës ka i të mirë. Falinderit. Ashtë unë du të bëjë një sugjerim mjë si televizion. Pa tjetër. Dhe një derantim, flasë nga Durësi. Kur dëroni? Jam në një ndërmarit malë në Durës. Ka një 20 drejtorë. Ashtë një drejtorë, ka 4 vjetë ka dalë pensionë, më mamë, që ka tha kjo partia socialiste Durësi, s'pas ka qunë të ingjinerë, më burë t'i venë. Po Elena, dhe ka 4 vjetë, më burë. Le që nuk je brendiment, po merët edhe me vjetët maja. Kjo ministrja e transportëve, vëlla, çaponke, vëlla. Ja, më unë janë socialist, kam fëmijë pa punë, më burë. Udoj. Kam fëmijë ingjinerë, më burë, që të ri pa punë. Unë se duhet drejtore, ja, për ka të qurët mi, partijës socialiste, njërë shumë mirë, që më si vej, më burë, për që kanë ngule i. Po pse duhet... E ti si thotë, për? Pse duhet tjetë socialist, bëj pyetjen, mund tjetë edhe pa partijë. Pa e mimë, le mund tjetë edhe që do, më burë, për, e ti si thotë në patyën dhe majë, për, jam profesu si e dhe ramës du në kurullën, për, se e qita jemi, në kurullës. E kuptova. Kuptona, për, s'ka lirë fare që ta mojë i veshë e dhe ramë që t'ja dhem tu, ja mojë i veshë e dhe ramë për 24 orë, më burë, që vetëm prish atë imajin e asaj drejtërijet me kullushme. E kuptova. Kurse sugjerimi tjetër që kishën dhe ju është i televizion. Pa tjetër, me knajsi. Por e, ju si televizion më ka ullë në gjyqë Erjan Velia apo Qeveria? Kjo nuk është sugjerim. Zotë, shiko tani, se të pak të nësi gazetari me përpjekur që të ndajmë të qështje, e? Po, po. Që të ndajmë mes presidentit ton, po, dhe mes ne që përfaqësoj median. Po. Dhe, në punën ton nuk kanë ndodhur asgjë dhe nuk kanë ndikuar asgjë që pas atij vendimi, e kupton? Sepse pa kuptojnë e shop, i shop. Sepse ne jemi media dhe ne jemi gazetarë. Ju po vazhdoni normalisht. Ndërsa çështja tjetër që ka presidenti Ndroqi, ajo është çështje që merren avokatët, e kupton? Dhe vet zoti Ndroqi kërkon nga ne që të mos e shohim atë çështje, sepse ajo është e ndar dhe kjo është media. Dhe si media do bëj punën e medias. E kupton? Po. Ne edhe ne bëjmë punën e gazetarit, avokatët pastaj bëj punën e avokatit. Janë dy çështje të ndara, nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Jo, më po, e kisha këtu. E vërteta do dalë. Mirë, dakord, jam unë me ju se jam nga ta mështerë, sa kam thënë edhe të them pra. Por, pse më vlad, mos i bëni fare, hiqini më nga ajo qeverinë edhe Erjan Veli, hiqini fare, më po mos i bëni kronika. Hiqini vetëm kronika të zezat atyre. Po se i bëni vlad, ke kollaj. O Klot, du shef yllit e ke kollaj edhe a i lumet që pa më zdali televizion e ju më burë për i rrush që bana se për edhe bunon për brado jebi vetë kronika të zezat atyre. Njerëzit ka nevoj që në një media të besueshme të informohen. Dakor, jam unë me ty, por kjo është një metodë shumë e mirë. Më kupton, dhe për sa kohë që bie një nga shtyllat kryesore të medias që është informimi, nuk quhet media pastaj, më kupton? Ndaj. Unë kam një provoj, po kam nga kanale 4, rrëdhe 4, Itali, boj gojtoj Salvinin, qako dhe pasaj vajtje t'i u kërkoj falje dy e gazetarës dhe kudion si shadje e kudion si boni, e shqipjo prerewa si gjerova, shqe dreda juj, unë jam si qytetari, si e shka durësi, jam bështetit televizionit juj, se nga keni haftë të dritari që ne mund shpremi. Pa tjetër, të ta keni për shumë kohë, unë i falindore shumë. Falinderit, falinderit dhe më falë për kohën gjithë mora. Absolutisht jo, është ora juaj, kështu që shfrytëzojeni në mënyrë më të mirë të mundshme për problemet tuaja. Ja presin telefonat, mirë mëngjes, përshëndetje. Mirë mëngjes, kam folë dhe një ja dy herë me ju atë, i e pasën e me le, dhe re, aty një që ka ashtë me le, dhe të shkinon për i përgjitë që kam përgjitë. Ma thuaj që është tjenë të lutën? Pas kam qenë operu nga kam vanu NASA, pa 4 vjetës, dhe kështë 3-4 mëj punë, nuk fitova si gja. Da, ka të mbëllë e qështë. U zvazhdova punë, mas 2 vjetës për sëri u sëmura, bëjtë në spitalë, u mjekova dhe më kanë letë për kemp. Kur vojta në kemp... Që ndodhë tani? As kempi nuk ja u japin. Zotri. Karë në linja. Mirë, presin telefonatën tjetër, mirë mëgjes, për shëndetje. Si të kam? Si e mo? Po, mirë jam. U kunaj të edhe u kuzova shumë, përdajmë në Kosovës që bori para. Po që u bashkua me
Serbin, si jam dakord. Si u bashkua? Ku bashkua me Serbin? Po bashkuan, është ekonomia, është bilë gjitha. Po pse mos bashkuan, qa ka? Po, ajo është... E dini historinë e luftës... Ajo e vrau 18... E dini historinë e luftës mes Francës dhe... E dini historinë e luftës mes Francës dhe Gjermanisë, apo jo, besoj? Nuk e di, se kam so, qeni vogra. Po, mi ke qeni vogra. Sot drejtojnë bashkimin Europian të dyja. Mirë. Dhe bashkunojnë. Po, neve, pse në danë në rrugë? Cili? A i Trumpi. Pse? Pse se e bëjnë e para, po vetëm u Kosovës e Srbisë. Po, ku janë këto para? Kemi, po ne kemi para. Ku, ne kemi shumë. Po, ka të tjerë që kemi ne, ka. Mm? Në jabi neve. Ti pas Kosovë. Ta shi e ka problemin me gajtin. Unë jam i klaneve të gjitha e di historinë. Partia ishko, partia komisina, partia punës mos ardhme. Po grekot ja tregoj ku firë nga thamë. Kaq vetëm. Përsa i përket mardhenit me greqinë ka pole. Jeze, këtu kanë, ne kemi preftenisa duaj s'ka bënjë në notësë. Dhe politikën e Shqipërisë dhe Greqisë e bënë Jonu Latusi. Kërë ka bërë patu e debate me disa persona, disa më ka këndërshuar dhe s'ka problemi ti. Për shembo, ligje luftës, pse si që? Pse? Ku sa është një? Dhe me tenë që ti kur të kërcelojsh, janë gjithë e luftë, thotë. Mm. Gjova, zotë i sëtimi drejzi me përqeo shumë, por e zotë një, pse i përzure në toka ti qamërë? Që të bënë qamër, në që se eni Gjermani, si hape potët, Gjermani të rëndit i botën, që ka drejtësia e qamër, duhet jetë në vëmendje të politikë shqiptare, po në pasë gjedheve. Dhe për që të diskutimi të jetë, gjohë me vëmendje. Ose emra, unë kam 5 nipërë, emra të tërë ortodoksë. Dhe me thënë, 700 shqiptare atje, i këtheu, pa betur, të tërë janë ortodoks. Qërë bëjnë politika shqiptare? Eshtë Sari Berisha, eshtë Fetos Nanua, eshtë Ilir Meta, eshtë gjithë. Ore, shqiptarët, jetë monë, nga politika e ketë po të kurët. Këndë që dhëmë të Balkanit, ka nikon si në Shqipëri. Për shëndetjen, nuk e dinë se Zoti Rama e bëjë ase bëjë, përshëndetjen për Kosovën, më duke se ka bërë përshëndetjen, dhe pse e dhja ju. Taj ide të tyrë politikë shqiptare të korrigjoj të gjera. Kufirin, detin, qamërin, emrat e 700 shqiptarve që na mëtiman të në ortodoksët. Nesë emre e po, ja ka vënemi babaj e në në të që e ta i pakëzoj jënë lotës, e dhos të atyos të e linikos, të radia të nos. Atere, qërë me potinë shqiptare gjemë, heshtë, unë nuk kuptoj fare, unë thejmë ka bora shqiptare, dhe Shqipëria gjithë mund për të kuret, nuk e di si që fa përndok me potinë shqiptare. Ta që e kam po shenë, shumë probleme ka o sheja, ka të tënë për para. Në vitin 1922 kam qënë në Makedoni, vajta një vizitë familjare tje, sa hëmë atë i zotë i shpisë në zori kartën, ndezit dritat. Unë bërë si me menqëve ata dhe thash, nuk e thash, për të rojtë të shtetin ton, thash, ju e me sezone kini dritat, po thad, talë verë ndryshe, po në edhe dyshit, dimër më ndryshme, qëmime ndryshme. Atere, i betire, shtetit shqiptar, ekzekutivit shqiptar, që nga ditët, ka pas probleme me tokat e me gjithat, vetë punojësit që pago për osheja, të marrin të misisojnë, i salojnë aparatin, me kartë edhe nuk ka me t'i shtish këto nga këto probleme. Nuk e t'i e d'akord. Pa t'i dhe shdo sugjerim në të mirë të njerëzve, do t'vlende. Urdo? Shdo sugjerim në të mirë të komunitetit, do t'vlende, them. Pa t'i dhe shumë. Pa t'i dhe shumë. Ate, që, unë e ka t'vele në saje që është kujtojt. Si këta bëjtë. Po, ati e kështë njëria, të themë njëtë. Për të mbyllur, Petri, të lutem. Për të mbyllur shkjo, sepse njëtë që ka shumë banesa, që ka shumë lokale, nuk do t'i paguajnë do të drejtat për dhime sa. Edhe të mbyllur, ka qështë. Pa të problemet e mi e kundoj i beshti,
nuk më dëgjove në pjesën e parë të emisionit. Jo, jo atë, jo, dua atë kuletën, atë kasetën. Kasetën. E lam, do i interesosh edhe në pushime. Unë të mërzit që po ajo e shumë... Nuk më mërzit, po dëgjove mua s'më kushton asgjë për ta gjetur, ë? Po gjej edhe. Po jo, jo, po them që s'është në një mundi madh, unë do marr tani trajset me vete dhe do nuk çdo gjë sot bëhet me telefon. Çështja është që pas është ai është mbyllur si media dhe është pak e vështirë, duhet gjendur njerëzit e duhur. Na jap ka një kaset, kopje kasete. Po, duhet gjendur personi i duhur që e ka. Gjithsesi. Okej. Okay. Petrit, faleminderit. Ne presim telefonatën tjetër, jemi shumë vonë, të lutem tani. Presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Alo. Alo, përshëndetje. Zotria apo zonjë, flisni, ju lutem. Për erë fundit, alo, përshëndetje, se dëgjoj që jeni në linjë, alo, mirëmëngjes. Klodi, mirë jeni. Mirëmëngjes, zotri, të lutem, ule pak zërin e televizorit. Klodi. Ule zërin e televizorit, zotri, të lutem. Klodi. Po. Klodi. Ule zërin e televizorit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri, nga telefononi ju? Nga Pogradeci. Nga Pogradeci, ngrijeni pak zërin tuaj. Jam një qytetar këtu në Pogradeci. Mhm. Kam vajzën në master në Tiranë. Po? Dëgjojmë këtu nga zyra të arsimit, nga ministria, që ka... Unë kam gruan invalide dhe pensionist, që nuk paguen tarifat. Tashi kërkojnë tarifat e shkollës. Mhm. Po. Tash si mund të zgjidhet kjo punë? Në sekretari ka pyetur vajza. Vra? Në sekretari ka pyetur? Por e ka pyetur dhe i thonë do paguash. Mhm. Po. Po. Okej, okay, të pyesim zotri, të pyesim. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër, ju lutem me zërin e televizorit. E përsërisim gjithmonë, ë? Mirëmëngjes telefonata. Si më gjire? Mirë. Dëgjota. Hëmo. Ora di e të rëtonë, ishe të duon bashkë. Po. Nga të shetë të sanë. Po, dëgjore, shumë kesh me telefoni, nuk e di qëfar ka, ë? Ja të ndojnë. Dëgjore, do më thonë, po shumë kesh. Po tani. Po tani, dy fjallë, the mirë dëgjore. Në mirë. Jo, vetëm, dëgjore, mos e ngri shumë zërin, sepse në momente që ti ngre zërin, sfumohet dhe nuk dëgjore asgjë. Në regu. Okej. Okay. E di që e ke pak të vështirë, po. Kur të mora, ishë të duan bazë. Po? Nja dy shtetë në fanë. Ju së dëgjoj asgjë, zotëri. Nuk dëgjoj asgjë, absolutisht. Vetëm pjesën që më the kur të mora dhjen telefon, pas taj asgjë. Po ta shi. Vetëm po ta shi dhe atë më dëgjon e dëgjova shumë të dobët. Po ti ishë. Po ta rim. Nuk e di, ose ka problem valësh, ose ka problem telefoni juaj. Po tani? Jepi dhe njërë. O? Po, morë dhjen telefon dhe, qëfar ndodhi? Edhe jetë në shumë në sanë. Në sanë është të po që këtopi, jo vetë po duhet dhe parlament, duhet edhe Klodiana. Kush duhet edhe? Edhe Klodiana. Kush është Klodiana? Ajo ka sekretaria. Aha, e kuptova. Se këta me Edi Kloti, edhe Klotiana, Edi Ramës të zhama, ta. E, kur, këndi. E pas ka bërë me rim. Kur e mori në intervjistë, në pati në mision, e në të opinionet, e tha, kriministru, unë qashë ata ka Marku, tha, për pas ka më kejtë se Marku, tha, për Klodiana. Që që duhet të ty në parlament, edhe këto të një Klodiana, tha. Dhe e këto. Që ashtu i në flama, tha. I hynë flama. Ajdo, i në... Falenderit, falenderit. Gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër, mirë mëngjesi. Mëngjesi, Klodis. Përshëndetje, zotëri, mirë se erda. Përshëndetje, sukses. Po. Për pasin që u bë midis Kosovës dhe Serbis, një gjë nuk kuptoj. Po. Ku vajtën gjitha to viktima, gjitha to përdhunin, 20.000 vajzat përdhunuara.
Mos do përsëritet çoj Greqisë që vranë pren Greqi, vranë çamët i çfarosën dhe nuk morën asnjë përgjigje. Mos do ndos prapë me ne shqiptarët. Si falje nuk ka kërkuar Vučići. Falje nuk ka kërkuar, duhet të kërkoj falje për luftën agresive dhe të padrejtë. Ti gjakosi popullin shqiptar. Ti ka mundësi, këtë një nuk kuptoj, si nuk kërkohet falje, nuk pagohet dëmet e luftës. Dëmet shpirtërore përdhunuan 20.000 vajza të reja. Dhe kërkoj tani të bëjmë një shekërë, unë si shqiptar të i Shqipërisë, unë sërbin e quaj armit dhe të pari sërb që do gjithë në zonë e Vlorës do ta ekzekutoj. Oke, po jo nuk flitet kështu në publik, i kime telefonat jetë. Nuk, do ta... E mbyllim. Tani nuk këto emocionet e momentit bëmni që ti shpangni, s'ka nuk ka lidhje. Presim telefonatën tjetër, më mëgjes, përshëndetje. Më mëgjesim. Më mëgjesim. Unë kam marrë dhe para sa titër për punën e ati regulli që u vendosë në kohën e pandemisë. Po. Që njerë u falin, dhe më thonë, nga 15 marsi dhe me 7 prind. Po. Pastaj nuk u falin e në dytë, më thonë. Po jam ankuar fajkisht edhe polici edhe këtë drejtuesit më të lartë policisë. Edhe më kanë thonë që herën e dytë nuk do falen. Për këto patenta dhe lejet. E di, po deri tani nuk ka një vendim për të falur, zotëri. Deri tani. Të nga që kjo është si rregull, si jashtë rregulli, ta kupton, që bllokohet 3 vjet patenta, 3 vjet leje çakullimit, pse nuk ka autorizim, kjo më duket rregull shumë i çuditshëm, a kupton? Për te kësaj. Patenta është bllokuar. Është rregull absurd, po. Na kuptova. Mirë, faleminderit. Shkojmë në sesionin publicitar, rikthehemi pas pak në pjesë. Është çështje që s'kemi çfarë bëjmë zotëri, ë. Për gjithë ata cilët është bllokuar leja drejtimi, patjetër që na vjen keq sepse 3 vite nuk është pak, shumica për jush kanë dalë për punë, jo për aheng apo për qef. Momentin që kanë dalur policia, por ishte urdhëri për herë dhe deri tani nuk ka një falje. Ndaj edhe s'kemi për çfarë diskutojmë. Publicitet, rikthehemi pas pak. Mirëdhemi rikthyer në studio në pjesën e fundit të programit Ora juaj edhe për ditën e sotme, vijon komunikimi me qytetarët. Presim telefonat, mirëmëngjes, përshëndetje. Jam një punonjësi në Afiri, në autë që punojnë në naftë. Po, çfarë ndodhi me ju? Kam dalë në pension me fjalë për punë të vështira 62 vjeç. Tani lejohem të punoj? Lejohet, po ndërpritet pensioni. Ndërpritet pensioni? Po, patjetër. Po në rast pasaj, në qovë se e lash punën për pensioni. Rikthehet sërish. Rikthehet sërish. E përfitoj prapë? Po, po, patjetër, si jo, patjetër që po. E përfitoj? Po, po, patjetër. Shumë faleminderit. Edhe juve ditë mbar. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjesi. Alo? Alo, përshëndetje. Okej, e heqim. Ndëgjoj më parë. 04-2344-720-069-670-24 dy numrat e telefonit, ora 8:33 minuta. Kemi telefonat? Alo, përshëndetje. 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 Ndesha të bëj një pyetje me zotin Ali, jam një pensionist dhe jam me lej banimi këtu në Tiranë, po kam libezën e dritave, kam pasur shtëpinë në fshat dhe i paguaj rregullisht, tash e përfitoj unë atë kompensimin e dritave. Ku e keni pasaportizimin? Këtu në Tiranë kam. Po ku jetoni? Këtu në Tiranë jetoj, po kontratën e dritave dhe ato i paguaj atje ku kam shtëpinë. E kam edhe shtëpi, po këturi me qirate. Jam si smurë dhe i këtu në Tiranë. Ju përfitoni vetëm për shtëpinë atje, jo për... Jo, për një, kuptoj, po a përfitoj. Për shtëpinë atje po, po ju atje nuk konsumoni energji, kështu që... Po si konsumoj se vetë rik 6 muaj, 5 muaj. Okej, në ato muaj që rritë do marrësh kompensim, pa tjetër, vetëm shko aplikor, drejtohu tek Adisa. Dakor, faleminderit. Edhe ju faleminderit. 04-2344-720-069-670-24. Kemi telefonat? Alo, mirëmëngjesi. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë. Urdhroni, zotëri, nga telefononi. Nga Tiranë, telefononi. Po. Mund kishe një problem për pronën, po se ti kur më ta marrë një përgjigje, nga ju. Qëfar problemi, zotëri? Po problemi kë morë dhe herë tjetër, për problemet në togës në gjallë, që kanë, për në si. Nuk ju bëjnë legalizimi, nuk ju bëjnë... Jo, nuk më përqevën letërët. Se duon letën nga njësi administrative, kështu që s'mi përcjelin këta. Si, nuk e kuptoj, më qarë, zotri. Nuk i kam qurë letën në njësi administrative 5 dhe nuk mi përcjelin. Ju telefonuat dhe dia, po jo? Po.
Ju kontaktoj gazetarja. Po, po, folë me gazetarën. Po, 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 çfarë sillat me gazetarën? Çfarë tha, nuk më sqaroi tamam, do të fol me Aldo, no? Me kë? Se harrova emrin e juaj, se më mëna për nai, po, ta do kontaktoj me atë thotë. Me Aldon, me Arjan Çanin. Se e kuptoj, po nëse nuk je për të tallur, ka marr gazetare, ka folur një orë dje dhe tani mos mos them edhe unë ato që ju that gazetarës, kështu që faleminderit zotrin. Presim telefonatën tjetër, alo, mirëmëngjesi. Të mori gazetari, isha unë pranit të gazetarës kur ju ka marr, ndaj edhe ka folur mbi një gjysmë me ju. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes zoti Glodi. Mirëmëngjes zotrin. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam dakord me parafolës që foli nga Durrësi. Gjithmonë Partia Socialiste ka shumë çuna të mirë, po kjo rilindje na shkatroi ka 7 vjet çunat e rilindjes. To, si bëu tyre, kupton? Ja socialistë shumë çuna të mirë ka. Po ne i provum 7 vjet to të rilindjes, to i vodhën gjitha, bon masakruan vendin komplet. Si mi e bodeshi? Po. Nuk e di. Është një problem i madh. Tani të rrim provojmë dhe Partinë Socialiste, provojmë rilimin, provojmë dhe Partinë Socialiste, si ato çonet e Partisë Socialiste. Ote më dohen ose është, pastaj vetëm kjo Partia Socialiste që ka, do t'i dhe më ti paraforsi, pa për shumë paraforsis tjerë, ota. Përshëndetje, shna. Cili ka me dimin e vetë. Faleminderit, presim telefonatën tjetër, mirë mëngjes. Lodi, përshëndetje. Përshëndetje. Suk vinë e mirë. Mirë. Unë jam një qytetar nga Durrësi. Po. Dhe jam invalid i plot i punës. Nga data 20 maj kam bën një kërkesë për të lënë pensionin e invaliditetit dhe për të marrë pensionin e pleqisë sepse kam 44 vjet punë. Po, shumë mirë. Kam shkuar 75 vjet. Shumë mirë ke bërë. Kam qenë arsimtar, mësues matematike, mirë po. 4 herë, 5 herë kam qenë Durrës, ato kanija tje të yja Albania dhe nuk e kanë bon kërkesën, si që kam thonë u asoj zojës, të Instituti Sigurimeve Shoqërore, por e ka bon të kërkoj korrigjimin e pensionit, u nuk e kam kërku kështon. 3 herë që kam hija tje këtë mesaj, 3 herë e ka bon nga tema jo, i kam letra të unë e kërkoj që të lo pensionin e invaliditetit dhe të marrë pensionin e pleqirisë. Shumë mirë. Po pse nuk ju... Emrin nuk e di, dhe katër herë kum tjena atje dhe nuk më kanë këfir për gjithje fare. Si e ke emrin të pyu zotin e mini? Fadil Hysni Mustafaj. Fadil? Hysni? Mustafa? Mustafaj, me jë. Mustafaj, e kuptova. Katër herë kam qenë, jam edhe i verba, katër herë kum tjenë dhe nuk më japin për gjithje shkoj, thot shkote instituti, shkote sigurime shoqërore, e merë edhe kam e letër që këmë bo kërkesën, e kam letër në tonë. Kjo a plotit për shënes, për shërbime dhe falendërë. Do marë sjarin ditë në hënë, zotri. Mirë, edhe për shënes si televizor serios, dhe ju falendërëj nga zemra, se i një përkryer dhe i një televizor serios. Falendërit shumë, zotri, një fundi avë të mbarë për juve. Presim telefonatën tjetër, një mëgjes. Hello? Halo, për shëndetje. Mirëmëngjes, urim e për emisionin. Faleminderit zonjë, nga telefononi ju? Luma e nënë nga Tirana. Po. Luma e nënë që t'ka. Shumë faleminderit. Dhe lumë neve që t'kemi tyja që të digjojmë që ti e birbil dhe kaluar birbil. Shumë faleminderit. Ti duhet t'i esh për atje në parlament, mërbir. Jo ata të korruptuarit dhe ata i dutër. Shumë faleminderit. Edhe ky është televizori më i mirë. Që ai do t'i mbyll i gojnë, po aty ju mbyll të fryma. Ja dhe ca muaj do të heqim zvarë nga Surreli deri në Tiranë. Ju mos u mërzisni fare. Se do vinë ata që e kërkojnë rilindje dhe Partinë Socialiste lëve të atë të të ndirin e nverit një avarri. Bash me e Tiranë. Në qa, s'ka problem për në këneza. Falim deri që më digjove. Falim deri t'juve, gjithë mirat. Presin telefonatën tjetër, mirë mëgjes. Alo? Alo, mirë mëgjes. Të lutem, zonjë, ule pak zërin televizori se digjojmë i dy herë. Të lutëm, zonjë, shikon që të gjojmë i dy herë? Jo, unë nuk duhet të lidhje me këtë gazetarin. Po, jemi bashkë në studio, zonjë, po të lutëm ule pak zërin televizori, sepse të gjojmë bisedën e pak sekundave më parë. Po. Të lutëm, ule fare, se nuk ju duhet, po të gjojmë vetëm nga telefoni.
Po, unë nuk të kuptoj se unë duhet të lidhe me Klodin. O zonë, je me Klodin, aktualisht. Oh, faleminderit, faleminderit, Klodin. Nga flisni ju? Da që unë jam një banore këtu tek shkolla Vasil Shando. Po. Dhe kemi një problem që kemi vite, vite të tare që neve nuk po e zgjedhim dot si banore. E peticion kemi bërë, në bashki kemi vajtur, në polici kemi vajtur, nuk kemi lënë vënd pa vajtur dhe problemin për njële të zhjithur. Mësuaj. Të shi, neve këtu kemi lokal poshtë. Dhe këtë lokalit të shi rritë të rnatën, ose deri në orën 12, të dy, bërtasin, të rasin, neve jemi të tërë, si mos më ketë nga zhurma. Një ditë nga policia, na erdi një sinjale, nga tha, masi muarën, me mira erë kemi në telefon. Dhe në ka thënë që muzika deri në orë 11 minut, po tashin një njërëzit nuk e njërim jashtë, le të bërtasin. Le të thrasin se kemi në kompetencë, thot policia kështu. Tashi, këto zhurmat, mbyllën, për shumën, ato bokset që kanë. Po. Tashi, zhurmat që thrasin dhe bërtasin e qeshin e të gjithë, çfarë nuk bëhet këtu për lokal? Atëre neve, si banor, ku duhet të zgjidhim këtë problem? Se në bashkë kemi vajtur, s'kemi lënë vend pa vajtur. Edhe me foto ja u kemi dërguar, që na kanë zënë hapësirën, s'kemi ku dalim, s'kemi ku vejmë, do me thënë që të dalin fëmijët, ose në pleqtë që të rrimë. Ja kuptojmë. Nuk e kuptojmë, nuk e kuptojmë këtë skandal që është këtu rrimë të rrnatën pa gjumë. Me pronarin që e ka lokalin, keni folur, zonjë, si përfajsuës të komunitetit aty, apo? Shlarguar. Mirë, e përshëndesim zonjës, presim telefonatën tjetër, jemi në pjesën e fundit në 8 minuta. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, Floti. Urdhëroni, zotëri. Jam një qytetar nga Fieri, po unë banoj në Tiranë. Dhe kam një problem shumë të madh, unë kam marrë edhe një herë tjetër. Më mari kujto të lutem. Unë kam një çështje, një problem pronësie. I kam fituar gjyqje të dyja dhe shkallën e parë dhe apelin. Bashkia nuk e mori parasysh asnjë gjë. Konkretisht? Bashkia e Fierit. A i keni në Fierit, jo në Tiranë? Në kohën që e sollën inerte në Baçën e Ullinjëve të mi, bashkia sjell policinë edhe më merë me forcë mua dhe gruan edhe më qojnë në policinë e Fierit, më mbajnë atje 16 orë deri në 18 orë deri sa mbaruan rrugën. Atëherë më lëshon mua policia e Fierit. Po bret lart e poshtë deri në sot dhe e kërkoj në prekurori këtë çështje, një zonjë, një prekurore në Fier, më thot mua që çështjen tënde e kam rrëzuar unë. A ka të drejtë prekuroria e Fierit të rrëzoj apelin? Apeli është vendimi i formës prerë. Rruga e Lagjes është edhe sot e 100 vjet. Rruga e Lagjes është edhe sot. Aktualisht rruga është sërish është e bllokuar me inertë, vazhdon që të jetë bllokuar me inertë rruga apo jo? Zotri. Kurdo. Rruga vazhdon të jetë bllokuar me inertë. Kurdo? Vazhdon që të jetë bllokuar me inertë, them. Po, kanë hedhur dhe rrer bituminoze tashti. Pashtu, ha? Kur keni telefonuar, unë nuk e mbaj mos si çështje me thënë drejtën. Unë desha, kisha dëshirë që të vija aty në televizionin tuaj. Pa tjetër që do vini. Me të gjitha dokumentat. Më jep numër telefoni, pa tjetër që do vini. 069 33 72 177. T'jap edhe emrin. Mos më jep emrin, s'ka gjë, do t'jap një gazetare që t'i marrë telefon dhe t'flisni me të. Rosh. Faleminderit juve. Rosh, unë jemi dy pleq. E kuptova. Falenderoj shumë zotri. Gjithmirat, presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë, nga telefononi. Jam Gjema nga Shkodra. Po. Jam kam dal ka disa muaj që kam dal në pension. Po. Edhe nuk kanë dal vitet e plota. Edhe pushimet e linjeve të fëmijëve, nuk në vitet që më kanë lindë fëmijët nuk kanë dal ditë e plota, se jam kooperativist, që kam punuar në kooperativ. Edhe kam bërë një kërkesë te Adisa, edhe tha, më kanë shkru, nuk kena dokumenta për raportet e bërë lindjeve. Qa mund të bëj?
Si keni emrin ju zonj? Xhemalie Zhejani. Xhemalie? Zhejani. Zhejani. Po. Po baba i zonj? Halil. Halil. Të pyesim ne ty kthejmë përgjigje nga dita e hënë tutje, dakor? Shumë faleminderit. Mirë djuva zonj, presim telefonatën tjetër, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Klodi. Mirëmëngjes zonj. Jam një zonj nga Elbasani. Urdhroni. Pensioniste. Po. Kisha një pyetje. Për kompresimin e dritave. Mm-hmm. Burri e merr kompresimin. Po unë mund ta marr? Po, shkoni te Adisa, nëse i plotësoni kushtet patjetër që po. Nëse të ardhurat janë vetëm nga burri e grua jemi. Nëse të ardhurat janë vetëm nga pensioni, nuk keni burime të tjera, nuk keni tokë. Po. Qytet jemi në Elbasan brenda. Po, shkoni tek Adisa dhe ashtu si kundër aplikoi bashkëshorti, aplikoni dhe ju. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Ditë të mbarë, presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Kam një probleme u sjellën kamës. Po? Ku ishim në bashkinë Tiranë, dhe të ishim me u sjellën në bashkinë Tiranë, kam një kontrat biznesi që së me del fare në sistemë. E ka nën muaj, 10 muaj që së në del fare sistem. E shkoj në bashkinë Kamës, thot që e ka fajn në bashkia atë madhe. Ishe ke usjel si atë në kombinat, me thot që e kemi në thot nga bizimin, apo bënë rrëkja 10 muaj që së del fare emri në biznesit. Si e ke emrin? Ka kaluar 10 muaj për pagua lek. Si e ke emrin? Arben Hida. Arben Hida apo Hita? Hida. Mirë ben, do pyesim. Faleminderit. Faleminderit ty. Presim telefonatën tjetër, jemi në 4 minutat e fundit. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo? Alo. Përshëndetje. Mirë vjeni. Mirë, nga flisni ju? Nga Durrësi. Nga Durrësi. Respekt, kemi një problem shumë. Po, zotëri. Në tërmeti 10 nëndorit, kur që arin, kam... Palatë është palatë, ka e përdën e panë. Ne kemi ngelur nga 5-6 familje janë trajtuar, të tjerët duke arritëm që të bëshim ato aplikimin. Pa e kuptoj. Po mundet me pyet, do ketë ndo një rast të tjetër? Shpresojmë dhe bëjmë thirrje që të ketë, sëpse janë shumë familje që janë penalizuar. Po, kjo është një përgjigje të një të nderuar. Pa tjetër. Shumë faleminderit. Do ta kemi shumë në vëmendje, madje edhe apelojmë që të ketë një fazë të tretë se... jeni të dëmtuar. Faleminderit. Presim telefonat, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo? Alo. Mirëmëngjes, zotri. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhoni. Jam qytetar nga Korça. Po. Pesa të pyes, të lutem. Këtë kompensimin e energjisë elektrike, e fitojnë të dy pensionistët apo vetëm njëri? E fitojnë. E fitojnë? Po, dut... po unë ti e pyesa, këtu jam nga Korça, sa po, të sigurimet, po, sepse janë kushtet... edhe më thosë jo, thotë. Vetëm njëri sot kërë familjari sot. Një sekund. Më dëgjon? Të dëgjoj, pra të dëgjoj. Për ja kërë kam këtu përcaktimin. Edhe që tjetër, Klodi, lutem. Para, kam marë para 3 muaj me ty, zonë përënë. Kam 6 vite, zonë përënë punë, që nuk më njëhet. 3 vjetë ushtarë dhe 3 vjetë tregti. Më thonë këtar dhe korëse si hidhe i gjyqë më thonë. Unë i kam dokumentat. Qëfar dokumentës ke? Po, vërtetimin të ushtrisë e kam, të linde e në veri pa ushtri. Libreza, ushtarake e është. Ati të are tregëti se është në liber, do më që kam qenë tregëti kam punuar. E kuptoj. Të lutë e më dhimo, se edhe dje mora këta të të koshë, sigurë, nuk e fiton më thamë. Kur se dëgjova para teni dhe ashtë që i se një zotrie, që e fiton të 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 Dervish o s'ka, nga Korsa. Po babaj Dervish? Abedin. Abedin. Oke, okay, do të sjarojmë nga dita hënë të udje. Faleminderit. Faleminderit që dhe që bëtë pjesë e emisionit ditë nësotme, ne kemi përfunduar. Uroj që të kaloni i fundi apë sa më të bukur, bashkë rita komi pas pak në edicionin e parë informativit të Unora News. Në ndishtë.